Mroma për krejt ata që i kam pas storin edhe shikues të mi. Qysh i keni po vetë, ka do një video, po ata që e din qysh jam, ju duhet me di që nuk është ashtu. Une jam kam një djalë që e njaja shumë mirë, edhe që është publik, një edhe ju. U ka direkt mas Bigit, java e parë, edhe nuk i di qysh u më erdh, po ja kum nis pak me lujt edhe me nguc, hala jam kon big diqysh me kry, edhe kom dasht me vazhdu me lujt. Edhe ka dit bile që jam të lujt, se vetë më ka thonë mos po don me dalë të rruga B e ti me majt fjalën që ke thonë big anej knej. Më ka ardhë që ashtu, me lujt me to, me nguc me atë djalin, edhe po, ata e sanët janë ka veç fjalë, unë e rri veç me njerëz që i du, edhe atë një prej ditës të parë nuk i kum dasht, si qysh edhe gati krejt shqiptaria nuk i don. Po ky njeri ka qef me kon vëmendje, Gjesti nuk ja japi vëmendjen, tash vjen normal te Driloni. Po apet se apet kërkoj folje për ata njerëz që i besojnë fjalë që i kum qitë prej gojës, po fjalët edhe veprat janë tjerë sane, edhe po baj gabime edhe une, si çdo njeri, u ka një lojë që nuk isha duh me bo, mos se jam kon big, po merë që ashtu, u ka java e parë më duket, mas bigit, edhe u kry, edhe loja mo nuk ka, edhe me njerëz që nuk i du, nuk merrna mo, po. Kërkoj falje edhe njerë për ata njerëz që e kanë po, po nuk është ashtu. Qëre, e pash reagimin e Drilonit edhe po më keshet se as nuk pas ka dit me shkrujt qaj që pas ka mësu Drilonin. Pikërisht Driloni pranoj që ka qef me lujt, e ka lujt mrena dhe jashtë, po jo Drilon Rama, se me të pas dalun e ty poshtë, ishe knaq, po unë ty s'ta e pat mundësi. Edhe momenti që kom unë qitë qatë video, menaxheri të më ka marrë në telefon, edhe unë e kam që qëtë video, edhe më ka lut me fshi, po jo. Veç jam të prit hala me rrajt te dhe aj ma shumë, edhe më javë edhe video tjera. Edhe nuk u kam veç javën e parë që ti më ke thirrë mu, po më ke thirrë deri para do dite. Bile bile thirrën e fundit e ku pas kërë më konë Dubai. Do më thonë dje. Kështu që të kisha përshëndet, të kisha thonë mos rraj, mos se mashtro popullin. Se në vish me fakte foli.